Dialogu Kosovë-Serbi pritet të ketë një dinamik të re në muajin shtator. Emisarët perëndimor tashmë kanë ndezur motorët për të vazhduar punën aty ku e kanë lënë para pushimeve. Ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, ka bërë me dije se në muajin e ardhshëm do të ketë një përpjekje të re për të zgjidhur problemet në mes të Kosovës dhe Serbisë. Emisari special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, dje ka pritur në takim në Bruxelles, të dërguarin e posaçëm të SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Në llogarinë e tij në rrjetin social Twitter, diplomati europian ka thënë se me Escobarin ka pasur një bisedim të thellë për dialogun, gjendjen e tanishme dhe rrugën përpara. Gëzojmë të mirëpres kolegun dhe mikun tim të mirë, Escobar në Bruxelles. Së bashku me ekipet tona ne kaluam dje në një diskutim të thelluar mbi dialogun, gjendjen aktuale dhe rrugën përpara, si dhe çështjet e tjera e rajonale të Ballkanit. Perëndimor ka shkruar Lajçak. Ai ka falendëruar diplomatin amerikan për bashkëpunimin e jashtëzakonshëm për këtë proces. Edhe ambasadori amerikan në Serbi, Christopher Hill, ka paralajmëruar një përpjekje të re të dialogut në muajin e ardhshëm. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ai ka thënë se kjo çështje është urgjente dhe duhet të diskutohet sa më shpejt. Ai ka bërë me dije se të gjithë kanë pasur një shans për të menduar gjatë verës për procesin. Diplomati amerikan është shprehur optimist se do të ketë përparim në këtë proces. Nuk mund ta parashikoj krizën, por ajo që mund të shoh është një përpjekje e re për të zgjidhur problemet. Të gjithë patën një shans për të menduar gjatë verës dhe shpresoj se mund të përmirësohemi. Serbia është vendi më i madh në Ballkan, ka ambicie për të ofruar me Perëndimin, ka plot ambicioze ekonomike, po vjen Expo 27. Po të isha Serbia do doja ta zgjidhja problemin me Kosovën, për të treguar se unë mbështet komunitetin serb në Kosovë, por në fund për të parë se cilat janë lëvizjet më të gjëra strategjike që duhen bërë për të bërë pjesë e Perëndimit, ka thënë Hill. Ende nuk duhet mënyra e largimit të kryetarëve në veri, vera po kalon, por ende nuk duhet mënyra e largimit të katër kryetarëve të komunave veriore. Veprim kyç do të çonte në hapjen e rrugës për zgjedhjet e reja në veri. Pas vogëlimit të prezencës policore rreth objekteve komunale në veri, BE-ja ka kërkuar nga Kosova dhe dorëheqjen e katër kryetarëve në veri të Kosovës. Pavarësisht kërkesës së BE-s, qeveria e Kosovës është vendosur që të vazhdojë me skenarin e shkarkimit të kryetarëve me anë të një peticioni. Megjithatë, askush prej përfaqësuesve institucional nuk është në gjendje të thotë se kur do të bëhen zgjedhjet e reja në atë pjesë të vendit. Edhe partitë politike opozitare i kanë bërë thirrje qeverisë së Kosovës që rruga më e mirë për Kosovën është dorëheqja e kryetarëve aktual. Dorëheqja e kryetarëve dhe mbajtja e zgjedhjeve të reja është pika kryesore e marrëveshjes së Bratislavës që ka bërë Kosova dhe Bashkimi Evropian. Këto veprime sipas BE-s do të çonin në deskalimin e plotë të situatës në veri të vendit. Javë më parë, ministri i administrimit të pushtetit lokal ka marrë vendim për caktimin e një grupi punues që do të hartonte udhëzimin administrativ për caktimin e procedurave, që përmes një iniciative do të largonte kryetarët e komunave në veri të vendit. Në dokumentin e nënshkruar nga ana e ministrit Elbert Krasnishi, ky grup e ka zgjedhur kryesues zotin Besim Myrtezani, ndërsa si antar Xhevat Tavën, Petie Begolli në fluturim Arifin. Grupi do ta ketë përgjegjësinë për hartimin e udhëzimit administrativ, për caktimin e procedurave dhe afateve për iniciativën e qytetarëve për largimin e kryetarëve të komunave.